посылает. Tamam Aymer. Pa prezencën time në veturën time personale, kanë bërë bastisje me qëllim që t'i fshin videot të arrestimit tim dhe dhunës që kanë përdor daj meje. Do në thëmë pa prezencën time, pa urdhër fletur dhe isë gjukatës është hapë vetura që është në emën tim privat ku është gjithë arma ime e tipit Glock,
që mburëm që e mbaj me veti, për shkak se këtë shtetë duhet. Arma ka qenë me leje, edhe ka qenë si pas ligjit e lënë në GPEK, nuk ka pasën asë plumba në të asë gjë. Për shkak se nëse shkojmë tek është një vend ku shku, është e lejuar që gjuaj me armë, dhe e gjenë vendin të matis, dhe çdo vikend, po kuaj se çdo vikend, shkoj edhe gjuhet. Do të thotë është gjithçka legale. Ashtu siç ndodhi edhe me dokumentat kur i publikova për vëmëror të komunën që filluan të muzikojnë nëpër televizione, nëpër studio televizive ende pa nisur ndonjë proces gjyqësor, ashtu ndodhi edhe sonte. U publikuan lajme se po bastisë shtëpia ime që nuk është e vërtetë. U publikuan lajme se është gjetur një armë pa potencuar se armë është me leje dhe dolën edhe ministrin, nuk sam treguar, nuk e kam lexuar sa më gjikoj me status Facebooki duke thënë se un kam sulmuar policë. Le ta provojnë dhe ti publikojnë të gjitha videot dhe le ta dëshmojnë se un kam sulmuar policën dhe prej nesër nuk e punoj këtë punë. Dhe ja, jo këto me të gjejnë pranga më të mëdha, për shkak se tash janoj pak, le të gjejnë do pranga më të mëdha dhe lidheshet më arrestojnë nëse unë dora jeme ka prek. Një policë vetëm në Konjare sot. Nuk u desh të delpi kontrole, po planin operative bën Ministria Punëve të Brendshme, nuk e bën Furkan Saliu. Pse ishte në panik njësiti special i cili është pikërisht për kështu ngjarje, mi kontrollu këto ngjarje, nuk është përgjegjësia Furkan Saliu, po e Ministrisë Punëve të Brendshme. Kështu që përgjigje do kërkojnë. Ka shumë lëshime procedura për cilat jam njoftuar gjatë dhënjes së deklaratave këto, dhe do i shkojmë kësaj pune deri në fund. Ata që nuk e marrin sonte guximin dhe përgjegjësinë që të nënshkruan në dokumente se kush e ka hap veturën time, do duhet të përballen me gjykatë më madhe. Me emër me mbiemër janë ata policë. E din policia kush janë dhe do duhet të përballen, të shohim me çfarë qëllimi është hap vetura ime dhe pse janë fshir video incizimet të arrestimit tim. Po, fatmirësisht shumë popull ka këto se cili ka telefon dhe u publikuan video dhe e patë se si u arrestuan. Dhe ke një shenjë këtu, është nga dhona policisë? është këtu, është tash mos ta luaj viktimën, për shkak se ka shumë viktima se unë këtu. Fatmirësisht për shkak të krahas mediatike, edhe për shkak punës që e bëj, edhe për shkak të krahas njerëzve, unë aq shpejt dola prej këtu. Po mos ishte ashtu, unë ende do isha në polici dhe ndoshta do isha në paraburgim. Dua të them se i gjithë rasti ndodhi për shkak se një gjalosh i ri që duke njoftova sot dhe ishin tani natën në stacion policor, qëndron te anash ku filloi e gjithë kjo puna me rrahjen. Qëndronim anash te vetura duke pasur veturat si mbrojtje që mos përfshihemi edhe ne në atë rrahje. E kapën gjali i ri, e kapën edhe filluan të rrahin pa asnjë arsye dhe nxorra telefonin që ta incizoi, për shkak se pa arsye filluan ta godasin. Dhe e dini më pas çka ndodhi, ma kapën telefonin, mos të incizoi. Këtë fotografi kemi pa, edhe i ke... Snima me izjava. Snima me izjava, vo živo sme. Vo živo sme. Snimi me izjava, vo živo sme. Vazhdo. Vazhdo, okej. Okej, vazhdo. Stani dhe, e kuptojmë. Ajo është gjithë rastin ndodhi, për shkak se filluan ta godasin një gjalëshkri. Furkan, a mendon se kjo është e rastishme ki arrestimi jote edhe pas gjithë atyre... Si ti them, ankesave të Toshkovskit se ne, gazetarët, mediat, po edhe SHGM-ja po bëm presionin ndaj policisë për të liru ti, edhe e shifni si politike. Ne ta dëshmojmë që nuk është politike duke i publikuar të gjitha videot e arrestimit. Ne ta dëshmojmë se nuk është politike duke i publikuar të gjitha dokumentet, procedurat, se si është bastis vetura ime, se si është kontroluar pas një leje, dhe ta dëshmoj se pse është përdorë vunë ndaj meje dhe si kam sulmuar policë, edhe atëherë do të them se nuk është politike. Deri atëherë, do shihemi në përballë të tjera se unë nuk heki dorë. Kur gjo s'keni bo, veç që ma keni rritë motivit me luftu ma shumë. Bravo! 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 Bëjë foslovë edhe në kërë razisht në situasja nema që da bëjë da maslovë edhe një vera për që vara pritë për za mene mora da kajëm bez mitu edhe në dokaz. Oni me tërë të deka su napad në policajës, ne ka gotovë dokaz e toa, jo dutre ne me gledate na ekran, ne me gledate nikde. Kësi izvinam i kësi të tërnam. Ne ka dokaz e deka ja su më qep në ledhen policajës. Ima që tamo policajës i kështë të snima, ima që kamerë e ocajën, ne ka dokaz e deka ja su mudri policajës. I o dutre vjen mene ne me gledate në ekran.
Но тоа што се случи потоа, откако ме уапсија, мојата кола е проверена, јас не сум моја приватна кола, ја не сум бил присутен. Сега сум информиран дека мојот пиштол е најден во багажникот, расклопен, законски, така како што треба. Пиштол за кој што поседувам дозвола, но информиран сум сега. Нели, тоа би требало да биде во моје присуство. Јас знам дека тоа е направено во оби да се избришат снимките од телефонот на моите камермани, од кој побарав да снимат, пошто нели имаше наследство во смене. Избришани се и снимки. Сега ме информира дека некои снимки се избришани, ама се надавам дека ќе ги вратиме и целата вистина ќе искочи на виделина. Меѓутоа, ова е една грда фотографија на полицијата која што ја гледавме со години. Мислевме дека се нормализиравме, но еве, пак истите фотографии. Но уапси единицата чиј што началник на полувреме побара од мене да ги смирам двете страни. И тоа го има на камера во мојата, затоа што тие снимаа. Беше на работ на инцидент, тој побара од мене да влезам меѓу двете страни да ги смирам, затоа што сум работел на теми Јува, Конјар, Јува, Рачинове, сите ме знаат, и ги смири. Откако искочи од контрола, тоа веќе е проблем на МВР. Ја не правам планови за вакви настани. Тоа што малце полицајци имаше и многу публика, тоа треба некој друг да одговори. Тоа што се дозволи да се тепаат пред полиција граѓани меѓу себе, тоа треба да одговори некој друг. Јас не сум крив. Целиот настан почна кога еден млад деше кој што седеше до нас цело време на страна и воопшто не учествуваше во тепачката, почна да го тепаат. Го фатија, го ставија под кола за да не се гледа и почна да го тепаат. Го изведе телефонот за да го документирам тоа, зашто дечкото стварно ништо не направи. Ми го зема телефонот, не знам дали е смешен, дечки ви го земале, ме уапсија мене, сум пружил отпор, сум нападнал полицајец, ве молам докажете го. Докажете дека сум нападнал. Те нападнаа додека снимаше, не се изрешуваше службена должност, така? Абсолютно, сум работно за дека снимаше. Новина се дерам, се слушам во видеото, бегај новина, сум снимам. Што треба да направам ја, да земам надпис и да... 90% таму од тие полицајци ме знаат. Мислиш дека... Само пред два дена заедно трчавме во плагери и бркавме криминалец, што ви кажа. Мислиш дека има поврзаност ова со твоите последни истражувања новинарски во врска со ВМРО ДПМН, нивните планови за избори и така натаму, со оглед на тоа што министер за внатрешни во моментов е кадар на ВМРО ДПМН, а и началник на СВР Скопје е од кадар на ВМРО ДПМН. Јас на вистина ден и сакам да помислам дека тоа се случува. Дека обид за замокнување. Јас не сакам ни да помислам дека тоа се случува, дека се обидува да ме замолчат. Но ако ги погледате фактите, се уште јас се уште не сум дал изјава овде. Не сум ја завршил изјавата министерот пишува статуси на Facebook. Се уште не сум ја завршил изјавата. Да, токму тие профили за кои што ти пишуваше дека се од партија, тие почна и кампања против тебе. Ама апсолутно, ама не, ја навикнат сум на ова, ама нека докажат. Ова, еве, ќе влеземе во процес на докажување и па да видиме дали јас сум нападнал полицајец. И како е отворено моето возило, без моје присуство, приватно возило. Без наредба на вино. И како сите портали пишуваат дека е пронаден пиштол кај Туркан Салиев. А не објаснуваат како е пронаден тој пиштол и дали има дозвола или нема. Многу граѓани ја знам кои што, учително и политичари кои што има дозвола за нос, за поседување на оружје. Што се знае, и се знае тој како се чува. И се, да, го извадев ја тој пиштол да убијам таму некога. Расклопен во кола. Расклопен во кола, ќе видите, ќе искоче извештај на полицијата, ќе видите. Нема што да лажам. Што значи фактички ти си прво нападнат од полицајците, пошто се легитимираш дека си новинар. Тоа според новиот закон, очигледно не го знаат полицајците, е напад на службено лице. Што значи дека прво тие нападнале службено лице, па потоа... Горе, ја не сакам да ги обвинам полицајците за ништо, апсолутно. Лоша координација, лош план за справување на утакмица со висок ризик, која што јас како новина знаев дека ќе има нереди. Затоа отидовме таму ние да присуствуваме. Лошо менаджирање на цела ситуација и ги разбирам и полицајците и специјалната единица затоа што беа во тотален хаос. Не знаја кого да бранат прво, кого да нападнат. Имаше случај кога полицајец вика сакате да се тепате, па тепајте се. Замислете ваков случај има. Јас не сум одговорен за организирање на акции или не знам што тоа ги организира таму во МВР. Се не можам. Добро, ти си повреден си? Еве, што имаш некој видлив трен на гледа, се гледа, мислам добро и да ме уоште. Потребно ли беше ова? Потребно ли беше ова? Се не сакам. Потребно ли беше да ме удира или на чека? Furkan, është që gëtë dikje ndaj fjallës e lirëve, ndaj medjave, dhe a mendon se ka të bëj me raportime tuaja të fundit që ke pas në
Ar kam po dhe cërë qashtu. Nuk du të besoj që në vitin 2024, kër kërë shtetë është po aspiron që të bëhë pjesë e BE-së, të kriot një situatë ku një gazetarë në përbet policijës i ndalët goja. Nuk e ndalën, kjo është vështë tentim, po nuk dhe arrinë, po nuk du të besoj se kjo është që lëmsh me planifikuar të shtabi i vëmëros. Po po delë se është ashtu. E ndë pa e kriju në deklaratën këtu delë me Facebook status ministri. A është të shperë dhunda i teje gjatë arestimit? Po shifët. Pre këtu do vazhdoj në spital, ta shumë ato që thëmë, po dhuna është e dukshme, të shenja, të shenja nuk mundin, nuk i kom po vetë, me besoj. Po, ku gjamë e këmë? Nuk janë, përderi sa, ka këtu media rrethmeje që janë gashëm të luftojnë për fjallën e rritë, për deri sa ka dhe që ta këtu që janë dracëm të mbrojnë fjallën e lirë, këtë shenë të kajojnë. A ma gëhënë se ndalim ja. Apsinje të posudia Pendarovski, Bujar Osmani, Taravari, Dimitr Kovacheski, Stevče Ekimovski, Izet Medžiti, reqi si site, osven predstavnici në vëllore të përnë. Po, pred samo dva dena, pizza do stavu vaš beshe iste pa na nive miti. Da li vide nekoj to da go osudi? Navikla ti se taka da vlade, navikla ti se taka da doje do vlasti. Ki ime daj me cela ta vlast, tamo smo mrdili zbor, ne im go dava. Vlasta neka da zema, tamo tamo je zamoca, nema. Nema šansi. Bravo. Bërë një foto me kolegë, pa për leqë kënë. Osa. Hajde, kada odrë. Hajde, momento. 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 Haj